Kancelarja Gjermana Angela Merkel ka shprehur shqetësimin e saj për mundësinë e eskalimit të gjendjes në Ballkan në shkallë lufte, në rast se vazhdojnë të mbyllen kufijtë e Bashkimit Evropian për refugjatë të cilët kalojnë nëpërmjet Ballkanit. Deklarata e Merkelit në Kosovë po interpretohet në forma të ndryshme. Eksperti i çështjeve të sigurisë Avni Islami thotë se deklarata e Merkelit është më shumë për konsum të brendshëm në Gjermani. Mendimi jam është edhe sipas disa sondazheve në shtetin gjerman se Angela Merkel për shkak të numrit të madh të refugjatëve të cilët janë duke shkuar në Gjermani ka rëmje të popularitetit nga 55% aktualisht sipas një ankete dikon popularitetit i saj ka rënë 20% dhe aktualisht është me 88% të besueshmërisë politikës saj e cila ajo po e sjell në raport me refugjatët në Ballkan. Mentor Vrajolli nga Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë thotë se kjo është një paralajmërim nga Merkel për vendet e BE-s, të cilat duke mbyllur kufijt, po dëshirojnë t'i kthejnë shpinën në Ballkanit. Mendoj se Angela Merkel ka dashur me ja tërheq vërejtën këtyre shteteve që të ballafaqohen me problemet të cilat mund të ballafaqohet Ballkani Perëndimor, pasi që këto probleme janë edhe probleme të cilat në farë forme nëse nuk ballafaqohen, atëherë pasojat mund të jenë më të mëdha qoftë edhe për shkak të rritjes së borrës të shteteve Ballkanit Perëndimor në këtë fushë, gjë që do të ndikonte në krijimin në rritjen e çorçeve djathtëse ekstreme, të cilat mund të janë kryesisht çorçe nacionaliste, çorçe të cilat janë anti-emigrantë. Rajolli është se mbyllja e dyrëve nga BE-ja për refugjatët dhe lënia e Ballkanit vetëm në krizën e refugjatëve do të ishte një bazë mirë për shtrirjen e influencës ruse, e cila vetë ka paralajmëruar të ndërtoj baza ushtarake.